Po, kjo normalizimi marrëdhënie më shumë e kisha quajtur një fasad, që mund të jetë gjoja për vazhdim drejt Bashkimit Evropian. Kur e them fasad, partneri është I pabesueshëm. Sepse ti një marrëveshje në nënshkruan kur ki besim ose mirë besim me palën tjetër. Dhe për këtë arsye nënshkruan marrëveshjet implementohen, zbatohen dhe vazhdohet tutje. Mirëpo në këtë rast, domethënë vazhdojnë të mbesin fasadat. 33 marrëveshjet I kemi veç fasada, sepse partneri I cili po dakordu bashkë me neve është I pabesueshëm, është destruktiv. Është jo parimor, nuk dëshiron një rrugë, tash imagjino, I gjithë bashkimi Evropian, vendet e Ballkanit, të gjithë I kanë vendosur sankcione Rusisë, sepse ka sulmu një shtet sovran, pa provoku, pa e sulmu, është I vetmja Serbia, e cila nuk ka vendosur sankcione dhe pretendon të të shkojë drejt bashkimit Evropian. Dhe më dhënë partneri Kosovë, I cili ne për pretendojmë të kemi një normalizim trapuar të të marrëdhënia është I pabesueshëm, I paqëndrueshëm, është destruktiv. Sepse edhe shumë nga figurat rëndësishme në Europa apo nga ndërkombëtarët po e thonë që veriu mbetet një situatë e vështirë, një situatë ku është e tensionuar. Pra gjithmonë po referohen veriut. Dhe këtu po lindin edhe shumë probleme pastaj, edhe problemi I fundit që u lidh ishte për një kohë të gjatë të bllokuan rrugët dhe u frigua për një luftë të re. Fakt një praktikë e tillë ne e kemi pa, e kemi lexu, Serbia ka provu edhe në për shtetet e tjera. Ka provu në Kroaci, ka provu në Bosne, me këto barikada, me blokim të rrugëve. Mirë po atje ka vend, është zbatu ligji, dhe më thonë janë hek ato barikada dhe është vendos lishmëria. Edhe këtu është vendos lishmëria. Një kohë kemi pa hiqet barikada dhe vendosjet ligjit, mirë po kritika jeme në adresë të kryeministit Kurti është se i forcoj këto struktura duke kriju marveshje me këto. Do më thonë, me shkelësit e ligjit, ti po ofron marveshje, largoj barikadat, ne do të tërhiqemi. Dhe kjo paka shumë I ka trimnu këto struktura dhe I ka forcu dhe ka kriju një bindje, një praktik të keqe, se nëse ne rezistojmë, institucionet e Kosovës, policia tërhiqet për balë këtyre barikadave, dhe tashme kjo praktik është kriju në mendjen e atyre strukturave kriminale, por edhe të regjimit e Vučićit, se nëse ato struktura rezistojnë Kosovë, institucionet e Kosovës tërhiqen për balë tyre.